Duhet kem të drejtë ja revokoj dhe deputetit këtë. Ç'është kjo që ti më vjen mua, po të marrin premtimet zgjedhore në 2013-ën, e dini çka premtuar Rama për teatrin kombëtar? Rindërtim të plot dhe ndërtim të një teatri tjetër diku tjetër. Po të marrin programin zgjedhor të 2013-s, ju garantoj që është programi më spektakolar që ka bërë ndonjëherë në një parti për kulturën. Kishit si artist pritshmëri për një kryeministër artist? Jo, unë e njeh Ramën jo nga vitet e bashkisë, por nga vitet kur ishte ministër kulture. Unë e kam akuzuar Ramën publikisht në gazetë. Në gazetën Koha Jon dhe pastaj në gazetën Dita për korrupsion, ndërkohë që ka qenë ministër kulture. Opozita nuk ka bën veshin fare. E kuptoj. Akuzave të mia. Okej. Unë kam botuar dosje korrupsionit i Ramës në gazetë. E qartë. Meqense folëm pak për intelektualet pak më parë, kam një prej qindra apo mira vajzave të reja që rrugën e tyre e gjetën jashtë, flas për Artenisa Beqiren, mjeke shqiptare që jeton dhe punon në Francë, kam në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Të falenderoj shumë për kohën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën edhe faleminderit për mundësinë që të shpreh mendimin tim. Mendimi yt pro protestës, zonja Beqira, dhe do ju lutesha pak zë në studio që dhe zoti Çipit ta dëgjoj Artenisën. Unë mendoj që protesta ishte e vonuar. Unë mendoj që Rama nuk duhet kishte as mandat të tretë dhe jo më të katërt. Mendoj që shqiptarët pas një doktori nuk mund t'i jepnin vetes luksin të drejtoheshin nga një piktor. Dhe mendoj që zgjedhjet tona në këtyre 30 vjetëve kanë qenë të tmerrshme. Kanë qenë morboze. Dhe që i kanë humbur shumë kohë vendit tonë, janë bërë faje që nuk e dinë nëse brezat e ardhshëm do të mund të rikuperojnë atë çfarë i kemi bërë në vendin në këto 30 vjet, sepse kemi bërë të gjithë bashkë, ata që kanë heshtur dhe të babziturit që kanë drejtuar. Ti sa vite ke që e larguar nga Shqipëria, Artenisa? Do të thënë, ke tentuar të jetosh dhe të punosh, të ushtrosh profesionin tënd këtu apo zgjodhe me njëherë të largohesh? Formimi im është komplet në vendin tonë. Unë kam bërë vetëm vitin e fundit të specializimit në Francë, dhe pastaj zgjodha të punoj në Francë, sepse në Shqipëri është kaq shumë punë të individit, do të thënë, kudo në çdo aspekt të jetës ke mini diktator, ka njerëz që i mbajnë pushtetin fortë dhe nëse o jemi ta, o jagmi këtyre. Ndërkohë që puna është vetë gjë. Ne jemi kolegë, ne kemi hierarkit janë për të respektuar, për të siguruar një menaxhim më të mirë të shërbimit, por jo në marrëdhënie të forta diktatoriale që nëse je kundër shefit mund të jesh. Rasti im nuk ka qenë që kam qenë kundër shefit, edhe po thjesht atmosfera ishte e tillë me qesulltë dhe kutosa që nuk e ndyrsa. Nuk mund të punoja në të tilla kushte. Të vjen keq zoti Çipi që sheh një vajzë premtuese për të ardhmen e vendit të flasë me këtë gjuhë dhe të zgjedh një vend tjetër dhe të mos jetoj as mos ta mendoj jetën në Shqipëri? Apo të ardhmen e saj, apo të familjes së saj? Siç më vjen keq për djalin tim që nuk jeton në Shqipëri. Po unë prandaj jam këtu që sa unë të jem gjallë t'i jap një alternativë të dytë, t'i mbiri që nëse do doj një ditë të kthehet në Shqipëri, Shqipëria të mos jetë ajo që ai ka lënë kur ka ikur. Edhe kjo kërkon luftë, kërkon sakrifica patjetër. Unë si prind jam gati të sakrifikoj për djalin tim. Artenis, ti e mendon? Por nuk i gjykoj të keq ata që ikin. E kuptoj. Ti e mendon një rikthim në një moment në vendin tënd? Unë nuk mendoj që ka emigrant që mos të mendoj riktimin. Një emigrant jeton gjithmonë me çdo ditë me idenë e riktimit. Domethënë një ikur prej gjithmonë e shohin nga vendi i tij, sepse vendi është shtëpia jonë e përbashkët. Do ku mund të shkosh, nuk mendoj që ti mund të integrohesh, ka edhe që asimilohen, sigurisht, por rënjët e arrojnë, dhe rënjët nuk shpiken. Të frymëzon dhe një prej politikanëve, pyetja e fundit sepse kam një zhurmë të vazhdueshme në lidhje të drejtë për drejtë. Të frymëzon dhe një nga politikanët aktual shqiptar, qofte edhe Brezi i Ri, Forumet Rinore, ata që rishtazi janë bërë pjesë e politikës, dhe me thëmë për të mos u ndalur vetëm tek emrat që i dëgjojmë prej mbi 30 vitesh tashmë, Berisha, Rama, apo edhe disa të tjerë, të rinë, të frymëzojnë kur i sheh, e qofte edhe ata në protestë? Shumë pak, sepse kemi 30 vjetë që kemi zhgënjime të
të vazhdueshme, do veçoja se po kjo jam edhe subjektive në këtë, duke qenë që jam blonjate, Agroshe Ajnë ndjek pak më shumë sepse erdhi ndryshe në politikë, dhe përpiqet të bëj gjithmonë fushata më afër njerëzve. Por kaq, nuk e njoh aq mirë sa të them po, do ta zgjidhja nesër që ky të drejtojë vendin tonë. Okej. Thjesht më pëlqen që është më afër njerëzve. Okej. Artemis, të falenderoj, dhe kur t'jesh në Tiranë për projektet e tua, po qoftë edhe për pushime, të pres në studio. Ishte kënaqësi që ishe me ne. Faleminderit. Zoti Çipi, çfarë do të ndodhë me protestën? Duhet të ketë një frym të re, nuk e di nëse keni një koment për të arrestuarit që sot pritet të njihen me masën e sigurisë. Ka patur momente tensioni për gjatë kësaj jave, jo vetëm para parlamentit, edhe mbrëm në ambientet e komisariatit numër 3, duket sikur ka edhe akuza që një grup po tenton që të krijojë destabilitet, por shumica e protestuesve nuk janë për dhunë. Dhe thonë që suksesi kësaj proteste ka qenë pikërisht qytetaria e treguar. Për ata që janë konkretisht sot të ndaluar, e kam vështirë të kem koment, sepse nuk i di akuzat, nuk i di as provat që nëse i disponon policia dhe prokuroria kundër tyre, kështu që doja të mos shpresha, në parim jam i prirur të besoj që policia e tej kalon të drejtën e vetë, sepse e kam provuar vetë, jam ndaluar 2 herë nga policia, pa kurfar indicje, pa kurfar prove, dhe pastaj nuk më kanë dhënë as dokumentacionin e shoqërimit. Deri këtu shkon policia shqiptare. Ti bën kërkesë zyrtari, thua ma jep kopjen e deklarimit tim. Përse më ndalove? Po, dhe ata thonë nuk e kemi vetëm një kopje, ja kemi dhënë prokurorisë. Ja kërkon prokurorisë, nuk ta jep. Që policia dhe prokuroria janë në shkeljet ligjit sa herë ka protesta në Shqipëri, kjo është një gjë e ditur. A ka pasur dhunë? Po ka pasur edhe gjeste dhune fatkeqësisht, megjithëse unë do të isha pak i kujdesshëm për të mos e cilësuar dhunë goditjen me vezë dhe me miell apo me sende që nuk kanë gjasa të shkaktojnë dëm fizik. Nga ana tjetër mos harrojmë që kjo qeveri, kjo shumicë që sot në pushtet, kur ka qenë në opozitë ka bërë 21 janarin 2011, që ka qenë jo e dhunshme, po ka qenë kanibaleske në mënyrën se si e ka trajtuar policinë. Atë policinë për cilën sot flet që duhet kesh respekt dhe duhet i bindesh. A duhet ketë dhunë? Jo. Sipas meje, ende jo. Do të sqaroj pse them ende jo. Në parim unë jam kundër dhunës për sa kohë ekzistojnë ende rrugë demokratike të pashkelura për të arritur tek zgjidhja. Por, nga ana tjetër, koha po kalon, durimi i njerëzve po paksohet, klasa politike nuk po reflekton, parlamenti po injoron atë që po ndodh natë për natë në bulevardin kryesor të Tiranës, dhe pa dëshirën time, dhe besoj pa dëshirën edhe e shumicës e protestuesve, mund të shkojmë edhe tek dhuna dikur, kur njerëzit të lodhen me këtë pritje kaq të gjatë, ndërkohë që po të kishte vullnet politik, edhe brenda këtij muaji që jemi, brenda korrikut, pa shkuar me pushime, parlamenti mund të merrte 2-3 vendime që ta zbustin shumë klima shumë hostile në këtë moment. Ata njerëz nuk kanë kurfar pajtueshmërie me Ramën, dhe me Ramën si person ata nuk do të kenë kurrë. Po mund të kenë me një pjesë të grupit parlamentar të PS-së, nëse tregojnë përgjegjësi qytetare dhe kombëtare, se këtu është çështja me kaq njerëz në rrugë, ti ke fatet e kombit në dorë. Në qoftë se ata marrin disa veprime emergjente, cilat do të ishin disa veprime emergjente. Ata kërkojnë dorëheqjen e Ramës, ti nuk e do dorëheqjen e Ramës. Bukuri, ti pretendon që ke 800.000 vota, këta që janë në rrugë pretendojnë që janë 1 milion. Shto dhe opozitën që nuk e duan Ramën në pushtet. Si zgjidhet kjo? Kjo zgjidhet duke miratuar me urgjencë brenda muajit korrik një ligj për referendumet, duke modifikuar nenin 177 kushtetutës, dhe kushtetutat këtej tutje të kalojnë vetëm përmes popullit, me referendum, kur më parlamenti mos ketë dorë të ndryshojë kushtetutën. Ndërkohë që protesta vazhdon, se nuk duhet të keq kuptoj askush këtë që po them, sikur po bëj thirrje që të mbyllet protesta me këto 2 pika. Protesta le të vazhdojë deri ditën që do ikë Rama. Ama klima është zbutur, nuk ka vend për agresivitet, sepse njerëzit thonë, ok, hajde bëjmë një rishikim të kushtetutës dhe të kërkojmë ndalimin e mandatit të tretë për çdo. Për çdo të zgjedhur në çdo post kushtetues, përfshi kryetar bashkie,
Ministër, kryeministër, president, gjithë. Edhe gjykatat, edhe avokatin e shtetit, edhe kontrollin e lartë shtetit. Jo më shumë se 2 mandate. Po. Berisha është i detyruar dhe me datën 24 qershor e ka bërë një deklaratë të tillë. Ai mund ta tërheq, po e ka bërë një me 24 që ka thënë do ta votojmë nëse vjen një propozim i tillë. Që do të thotë as Berisha nuk mund të bëhet më kryeministër. Po Berisha shpreson që në vjesht të shkojë në Amerikë si kryeministër, i sapo dalë nga e dëgjova këtë.